Ky është një realitet imanor i madh që kanë shpjeguar dietarët, që kanë klasifikuar dietarët. Ndërmjetësimi i besimtarëve për besimtarët ka një veçanti, ka një veçori. Se ky ndërmjetësim nuk është vetëm në ahiret, nuk është vetëm se në xhennet, por ja fillon, ja nis prej kësaj bote. Prej këtu fillon ndërmjetësimi i besimtarëve për besimtarët. Qysh kjo? Tash secili prej jush e pyet vetveten, qysh ndërmjetëson besimtari për besimtarin në këtë botë? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Abu Said al-Khudri tregon për ata që kanë më thonë kur ta kalojnë kur ty në xhenet, kur ta shohin se kanë pështu prej xhehenemit. Çka thonë? Rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa ya'maluna ma'ana. Thonë, o Zoti jon, vëllezërit e ton, në dunjë ata kanë agjëru me neve, ata ju në falë me neve, kanë agjëru me neve dhe kanë bo vepra të mira me neve. Amo ata nuk i shohin xhenet, nuk janë xhenet me ta. Këtë reflektim vllazni, këtë duhet me pas shumë muslimani parasysh. Se gjithmonë nëse bjen në mëkat me mu pendu tek Allahu xhelle xhelalu, e namaze, e agjërimit, e shtyllët e islamit, këtu as nuk diskutohen. Këtu do e mos dush me i kry. Nëse do në shpëtim prej Allahut xhelle xhelalu. Pastaj vllazni, na besimtarët e kemi këtë nder për shkak të tauhidit, për shkak imanit. Këtu prap del në pa rëndësia, vlera e imanit, e tauhidit. Ata të cilët nuk kanë iman, ata të cilët e kanë mohu Allahun xhelle xhelalu, ata në ditën e gjykimit mund këtë çështje kanë me cek, edhe Allahu xhelle xhelalu e ka cek në Kur'an këtë realitet. Ata kanë me thonë kështu, fema lena min shafi'in. Nuk kena na ndërmjetësues. Wala sadiqin hamim. Dhe as nuk kena shok, mik të sinqert, të ngusht. Qysh hinën këta në xhehenem? Hinën në veprat e tyre të këqija, gjunahet e tyre të cilët i kanë vepru. Tash, dikush ndoshta thot, i cili është i thellum në mëkatet mëdhaja, dhe do me vazhdu në këtë, ama thot i njëm musliman, thot, hajde se s'ka problem, unë hi pak në xhehenem, hi pak rriq aty pak në xhehenem, dikur ku me dal, me rëndësi është me dal. Qysh ka mundësi ki person me mendu kështu, kur njëherë mi ndodh këtu pak mu djeg pak, tek shporeti, apo me qibrit, kur ta kolli qibriti pak mu djeg, me orë të tëra e man gishtin ujtë ftoft, edhe vunë prej dhimbjes, as mujtët me bo kur gjotë qëtër shka, i pengon e mundon shumë dhimbja, e mullu pastaj tani me shtin ujtë ftoft, e mullu me lyp me fenistil, e mullu me bo atë këtë, për një qibrit pak që është djeg, e paramendoni, zjarri i xhehenemit, i cili është këtë ndryshë shumë, është maj i rënd, edhe maj i mundimshëm, edhe djeg ma shumë. Falëndërimet dhe lavdrimet i takojnë Allahut xhelle xhelalu, atë të vetmin e falenderojmë, vetëm prej tij falje, ndihmë, udhëzim kërkojmë, atë të cilin e udhëzon Allahu nuk ka kush që e devion, ndërsa atë të cilin e devion Allahu nuk ka kush që e udhëzon. Dëshmojmë se nuk ka Zot i cili e meriton adhurimin përveç Allahut xhelle xhelalu, dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rob dhe i dërguar i Allahut, paqja, mëshira, bekimet e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij të ndershme dhe shokët e tij fisnik.
Kemi shpjegu se në ditën e gjykimit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i dërguari i Allahut Muhammedi alaihi salatu wassalam, do të ndërmjetësoj për ummetin e tij. Kemi shpjegu po ashtu se edhe melaçet do të ndërmjetësojnë, do të ndërmjetësojnë dëshmorët, do të ndërmjetësojnë pejgamberët. Po ashtu do të ndërmjetësojnë edhe besimtarët. Ndërmjetësimi i besimtarëve për besimtarët. Ky është një realitet imanor i madh që kanë shpjeguar dietarët, që kanë klasifikuar dietarët. Ndërmjetësimi i besimtarëve për besimtarët ka një veçanti, ka një veçori. Se ky ndërmjetësim nuk është vetëm në ahiret, nuk është vetëm se në xhenet, por ja fillon, ja nis prej kësaj bote. Prej këtu fillon ndërmjetësimi i besimtarëve për besimtarët. Qysh kjo? Tash secili prej jush e pyet vetveten, qysh ndërmjetëson besimtari për besimtarin në këtë botë? Kjo ndodh kur besimtari kërkon falje prej Allahut Azza wa Jall për vllaun e tij besimtar. Kur kërkon mëshirë prej Allahut Azza wa Jall, kur kërkon forcim, sidomos kur ta varrose me faljen e namazit të xhenazës, kur besimtarët i lutën Allahut Azza wa Jall që Allahu ta forcoje në varr besimtarin, që t'i përgjigjet pyetjeve të munkirit dhe nekirit. Kur besimtarët kërkojnë falje, kërkojnë mëshirë për besimtarin. Këto ja fillon ndërmjetësimi e besimtarëve për besimtarët. A kemi argument për këtë? Po kemi argument. Kanë ardhur hadithe të sakta për këtë çështje. Një prej haditheve, hadithi i njohur i Abdullah ibn Abbasit radhiyallahu anhu, i cili kur i vdiq një fëmijë me një vend i quajtur Kadid, apo transmetuesi thot Asafan, me këtë vend ose në tjetrin vend. I ka vdik një djalë, Ibn Abbasi e ka pas një shërptor me emrin Kurejb. I ka thonë atij, del dhe shiko so burra janë mbledh. Thot dola edhe shikova dhe e lajmërova dhe më pyeti, a kanë qenë 40 burra, a ishin 40 burra? I thot po. E thot tash mundeni me nxjerr, më thon xhenazën. Se thot Ibn Abbasi radhiyallahu anhu, kam dëgju pejgamberin Muhammed sallallahu alaihi wasallam, i cili ka thonë, ma min rajulin muslimin yamut. Çdo besimtar, çdo musliman, nuk ndodh që një musliman të vdese. فيقوم على جنازته 40 رجلا لا يشركون بالله شيئا إلا شفعهم فيه. Dhe ja falin gjenazën, asnjë besimtar, nuk ndodh që asnjë besimtar apo musliman që vdes e ja falin gjenazën 40 burra, shikoni kushtin, të cilët nuk e adhurojnë me Allahun dikant tjetër. Domethënë janë musliman besimtar që e kanë realizuar njohurinë e Allahut Azza wa Jall. Këta të cilët ja falin, thot në hadith ka ardhur illa shafa'ahum fi, përveç se këtynve ju pranohet ndërmjetësimi për ta prej Allahut Xhella Xhelaluhu. Me një tjetër hadith, hadithin e Aishës radhiyallahu anha, thot nuk ndodh që dikush të vdes dhe t'ja falin gjenazën 100 burra prej muslimanëve, të cilët ndërmjetësojnë për ta, përveç se ndërmjetësimi i tyre pranohet. Domethënë ndërmjetësimi, kemi ndërmjetësimi i pejgamberëve, i melaçeve e ndërmjetësimi i pejgamberit Muhammed sallallahu alaihi wasallam ka qenë në ditën e gjykimit. Këtu në ndërmjetësimi i besimtarëve fillon në këtë botë.
Ndërsa në xhennet kur të hyjnë besimtarët në xhennet, ata që hyjnë e që e kalojnë siratin, që e kalojnë urën, edhe këtu hadithi i Ebu Said el-Khudri është shumë i gjatë, ku i tregon saktësisht në mënyrë të detajume i tregon ngjarjet dhe ndodhit në ditën e gjykimit. Pastaj kur vjen te kjo pjesa për ndërmjetësimin e besimtarëve për besimtarët, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në hadithin e Ebu Said el-Khudri tregon për ata që kanë me thonë kur ta kalojnë kur të hyjnë në xhenet, kur ta shohin se kanë pështu prej xhenemit. Çka thonë? Rabbana ikhwanuna kanu yusalluna ma'ana wa yasumuna ma'ana wa ya'maluna ma'ana. Thonë, o Zoti jon, vëllezërit e ton, në dunjë ata kanë agjëru me neve, ata ju në falë me neve, kanë agjëru me neve dhe kanë bo vepra të mira me neve. Amo ata nuk i shohin xhenet, nuk janë xhenet me ta. Edhe na e dim se në xhenet besimtarët ju plotësojnë të gjitha dëshirat. Në xhenet nuk vazhdojnë për vetëse, derisa të përkryen të gjitha mirësit. E këto tash kjo, aty në diqysh po i mungon. Vëllezërit e tyre të cilët kanë falë namaz me ta, kanë qenë bashkë në xhami me ta, kanë agjëru bashkë, kanë bo vepra të mira bashkë, ama nuk i shohin xhenet. E tash i drejtojnë Allahut Azza wa Jall. E Allahu Jalla Jalalu i thot kështu: shkoni, thot, dhe nxirrni prej xhenemit kush ka në zemrën e tij aq sa është një dinar iman, fa akhrijuhu, nxirrni, thot Allahu Azza wa Jall. Mirësi, begati, bujari nga Allahu Azza wa Jall, një shpërblim prej Allahu Jalla Jalalu që i nderon këta me ndërmjetësu për vëllezërit e tyre dhe ja pranon ndërmjetësimin. Tash vëllazni është pak të mendojnë pak. Ata që janë në xhehenem tash, që janë të gjejnë në xhehenem, prej tyre edhe disa prej besimtarëve mëkatar, të cilët kanë bërë vepra kanë bërë gjinoje të mëdha e që nuk janë pendu prej tyre. Tash në xhehenem mu djeg komplet. Çush i njohin këta ata? Çush i njohin? Nuk mujten me njoft se von shkrum këtë zi. Nuk mujten me njoft. Prandaj nuk mujten me njoft, prandaj Allahu Jalla Jalalu ja ndalon zjarret me ja prek fytyrat e tyre. Ja ndalon zjarret me ja prek fytyrat e tyre. Edhe shkojnë aty dhe shohin se disa kanë shafu në zjarr deri te komt, e disa deri tek gjysa e kaçikëve të komës, e kofshave të komës, edhe i nxjerrin ata që i njohin, i nxjerrin prej aty ata të cilët i njohin, dhe pastaj kthehen prap. Ama tash Allahu Jalla Jalalu prap vazhdon dhe thot kështu, i nderon edhe ma shumë. Thot ta shkoni edhe nxjerrni prej xhenemit kush ka në iman aq sa është një gjys dinari. Domethënë pesh as është një gjys dinari iman. Edhe prap shkojnë edhe ata që i njohin i nxjerrin me lejen e Allahut Jalla Jalalu. Tash kur kthehen tek Allahu Azza wa Jall, vazhdon kjo prap prej Allahut Azza wa Jall. Allahu subhanahu wa taala i thotë shkoni dhe nxjerrni prej aty aq sa ka personi në fjalë, aq sa ka sa një grimc iman. Edhe shkojnë edhe e nxjerrin ata të cilët i njohin. Edhe thot Ebu Said el-Khudri, transmetuesi i hadithit, thot nëse nuk më besoni mua, thot lexoni fjalën e Allahut, sepse aty e gjeni mbështetjen. Lexoni fjalën e Allahut: inna Allaha la yadhlim mithqala dharrah. Allahu subhanahu wa taala nuk i bën zullum aq sa është një grimc. Në ajet pastaj vazhdon: wa in taku hasanatan yudha'ifha wa yu'ti min ladunhu ajran 'azima. Dhe thot Allahu Jalla Jalalu, nëse është një vepër e mirë,
e vogël, një vepër e mirë mo. Allahu Gjelle Gjelalu thot, ja shumëfishon atë. Dhe prej onës të ti, Allahu Gjelle Gjelalu i jep shpërblim gjigant. Allahu i jep shpërblim gjigant. Për një vepër shumë të vogël, Allahu Azza wa Jall shpërblen shumë, me kushta më konë e sinqert për hir të Allahut Gjelle Gjelalu. Tash hadithi vazhdon, ky hadith është hadith shumë i gjatë, Tash hadithi vazhdon. Dhe tregon pejgamberi alayhi salatu wasalam dhe ndërmjetësojnë thot pejgamberët, ndërmjetësojnë me laçet, do të thonë engjëjt dhe besimtarët. Dhe Allahu Gjelle Gjelalu fejekulu el Gjebbar, Allahu mbizotruesi, Allahu Gjelle Gjelalu thot pastaj, ndëgjoni mirë tash këtë pjesë në fund, tash pasi këtë ka ndërmjetësu, amo tash alo ko në gjene, tash vjen mëshira Allahu Azza wa Jall. Allahu Gjelle Gjelalu thot tash kam bet vetëm ndërmjetësimi im. Dhe Allahu i rok, me një të rok me, ashtu që i takon madhështisë Allahot, ashtu që i takon madhërisë Allahot, prej xhehenemit, prej zjarit, dhe dalin shumë njerëz, dalin prej ti njerëz, wa qad umtuhishu, në hadith ka ardhur. Këtë fjalë do shme analizu, që ka të më në thonë saktësisht kjo umtuhishu, sepse mu djeg, është fjala uhriku, a më këtu ka ardhur umtuhishu. E që kjo fjalë, që kanë shpjegu djetarët është, kur djegën totalisht edhe likura i djegët, edhe i duket koci. Subhanallah. A mu qashtu ta qësh me hi këta në gjennet, në qatë gjendje, që me hi prandaj Allahu Gjelle Gjelalu i fut me një lumë. Këtu hadithin saktë dhe zni autentike, kështu ka me ndodhë. I fut me një lumë i cili quhet Nahr el Hayat. Lumi i jetës. Në buzë të gjennetit është ky lumë. Dhe këta kur dalin prej atij lumit, interesant që ka është përshkrimi, shumë interesant ka ardhur që ki përshkrim që është përshkruajt, kur dalin prej këtij lumi, lulëzojnë si kurse që lulëzon një farë kur e fut në tokë. Pastaj vjen ujë, e bëhet cilloç dhe pastaj e shef një lule që po lulëzon. Qashtu ajo bim që lulëzon, qashtu kanë me lulëzu. Pastaj vazhdon pak hadithi, edhe në fund ka ardhur fa yakhrujun. Dalin prej atij ka ennehum el-lu'lu, sikurse me qenë margaritar. Dhe në qafat e tyre i vendoset një vull. Edhe hy në xhenet. Pastaj në xhenet, këta banorët e xhenetit që janë në xhenet, thojnë haulai utaqa'ur rahman. Qëta janë të liruarit e mëshiruesit. Ata, Allahu thojnë këta, i vendosin në xhenet pa bokur një vepër. Apo pa e vepru diçka të mirë. Apo pa një të mirë. I ka futë Allahu Gjelle Gjelalu në xhenet. Kështu thojnë banorët tjerë të xhenetit prej besimtarëve për këta. Dhe i thuhet atyre, juve ju takon ajo që po e shifni, edhe një herë aq sa është ajo. Hadithi i Ebu Said al-Khudri në Bukhari dhe në Muslim, hadithi është autentik. Çka përfiton besimtari kur ta ndëgjoje këtë realitet madhor të imanit? Kur mëson për fenomenin e ndërmjetësimit të besimtarëve për besimtarët. Këtu na duhet me analizu pak, duhet me reflektu pak. Fillimisht, që kanë thonë dietarët, dobia e madhe, rëndësia e madhe e shoqërimit të mirë në këtë botë. Siç e thot Imam Ghazaliu rahmetullahi alayhi, thot
prej dobive të shoqërimit të mirë është pritja e ndërmjetësimit për në ahiret. Dhe thot, sepse kanë thonë selefi, kanë thonë të parët tonë të mirë, shtoni vlezrit tuaj, do më thonë në shoqërim, sepse se cili prej tyre e ka ndërmjetësim. Se cili prej tyre ka me ndërmjetësu, ka mundësi me ndërmjetësu. Edhe ka mundësi që me ndërmjetësimin e ti me hinë xhenet. Pastaj, vllazni, na besimtarët e kemi këtë nder për shkak të tauhidit, për shkak imanit. Këtu prap del në pa rëndësia, vlera e imanit, e tauhidit. Ata të cilët nuk kanë iman, ata të cilët e kanë mohu Allahun xhelle xhelalu, ata në ditën e gjykimit mund këtë çështje kanë me cek, edhe Allahu xhelle xhelalu e ka cek në Kur'an këtë realitet. Ata kanë me thonë kështu, fema lana min shafi'in. Nuk kena na ndërmjetësues. Wala sadiqin hamim. Dhe as nuk kena shok, mik të sinqert, të ngusht. As ata nuk kanë kush me ndërmjetësu për ata, po as pa besimtar nuk kanë mundësi për as kanë me ndërmjetësu. Prandaj besimtarët, për shkak të besimit të tyre, disa kanë mundësi me ndërmjetësu, e disa tjerë që nuk i kanë pas punë të mirë, ata kanë me arrit ndërmjetësimin, kanë me u shpërbly me ndërmjetësim, edhe kanë me shpëtu. Prej dobive tjera të cilët i kanë cek dietarët që duhet me reflektuna, rreziku e gjunaheve të mëdhaja, mëkateve të mëdhaja, edhe mos pendimi prej tyre, sepse qysh hinën këta në xhehenem, qysh hinën në xhehenem, hinën në veprat e tyre të këqija, gjunahet e tyre të cilët i kanë vepru. Tash, dikush ndoshta thot, i cili është i thellum në mëkatet mëdhaja, dhe do me vazhdu në këtë, ama thot i njëm musliman, thot, hajde se s'ka problem, unë hi pak në xhehenem, hi pak rriq aty pak në xhehenem, dikur ku me dal, me rëndësi është me dal. Qysh ka mundësi ki person me mendu kështu, kur njëherë mi ndodh këtu pak mu djeg pak, tek shporeti, apo me qibrit, kur ta kolli qibriti pak mu djeg, me orë të tëra e man gishtin ujtë ftoft, edhe vunë prej dhimbjes, as mujtët me bo kur gjotë qëtër shka, i pengon e mundon shumë dhimbja, e mullu pastaj tani me shtin ujtë ftoft, e mullu me ly me fenistil, e mullu me bo atë këtë, për një qibrit pak që është djeg, e paramendoni, zjarri i xhehenemit, i cili është këtë ndryshë shumë, është maj i rond, edhe ma i mundimshëm, edhe djeg ma shumë, edhe është ma i rrezikshëm, edhe është me temperatura shumë ma të larta, si që ka arë me një hadith 70 herë ma i rond dhe ma i nxet se sa zjarri i kësaj dynjaje. Hajtë se pakun e hi edhe pastaj dal, jo, se ti së mbeduron këtë zjarë, këtë botës, një kashore kur po djegësh, shumë pak kur po djegësh, e paramendo ti me hi në xhehenem aty. Çfarë në nëshmimi kur e shef me kriminalet aty me qenë. Prandaj, vllazni, kjo metodë është shumë e dështuar. Pse? Sepse është shumë lehtë, vllazni, shumë lehtë, pse? Pendohnu. Ai i cili ka bu mëkatet, pendohet, me pendim të madh, me pendim të sinqert, ai me lena Allahut azza wa jall ka me pështu. Dikush më në thonë, unë e falna edhe agjëroj, kur vjen Ramazani agjëroj dhe e fali namazin ndonjëherë. Ama edhe nëse e fal rregullisht namazin, dietarët, shumë dietarë kanë thonë se mëkatet e vogla të falen. Edhe këta, qëta besimtarët të cilë kanë ndërmjetësu, që ka thonë, ata jënë falë me neve, ata kanë agjëru me neve, ata kanë bo veprat mira, ama në xhehenem. Prandaj duhet pa tjetër sigurisht kanë bo mëkatet mëdhaja, prej të cileve nuk janë pendu në mënyrë
decisive dhe të sinqert. Këtë reflektim vllazni, këtë duhet me pas shumë muslimani parasysh. Se gjithmonë nëse bjen në mëkat me mu pendu tek Allahu xhelle xhelalu. E namazi, e agjërimit, e shtyllët e islamit, këtu as nuk diskutohen. Këtu do e mos dush me i kry. Nëse do në shpëtim prej Allahut xhelle xhelalu. Prej dobive po ashtu tjera që kanë cik dietarët, rëndësia e vazhdimit në vepra të mira. Po ashtu prej dobive që i nxjerrim këtu, rëndësia e namazit të xhenazës, që nuk duhet muslimani me anashkalu. Nëse ndin se po falet xhenaze, atëherë nxito. Pse? Se fillimisht e ki shpërblimin e një kodre të veprave të mira, siç ka ardhur në një tjetër hadith, dhe e dyta ti bosh sebeb me ndërmjetësu për ta. Për atë besimtar, dhe ti ki dëshirë që kur të vdesësh, më u fal dikush për ty që tjerët me ndërmjetësu për ty. Prandaj, këto ishin disa dobi të cilat i kanë nxjerrë dietarët prej këtij realitetit madh imanor, dhe na duhet si besimtar, si me pas parasysh, duhet si besimtar, me lutë Allahun xhelle xhelalu, me lutë Allahun azza wa xhel, fillimisht me na forcun këtë fe, me na rujt prej mëkateve të mëdha, me lutë Allahun azza wa xhel me na bëu rrezik pendimin, vazhdimisht pendimin, me u kthy tek Allahu vazhdimisht. Edhe nëse mendon se ti nuk po bën mëkate, me u pendu, me pejgamberi alayhis salatu wasalam, siç ka ardhur në transmetime të sakta, u shpendu tek Allahu, ka kërku falje 70 herë në ditë, me një tjetër hadith 100 herë në ditë. Ai pejgamberi Muhammed sallallahu alaihi wasallam, njeriu më i dashur i Allahut, njeriu që ka pas frikë Allahun më shumti. E çka është çështja jon? Prandaj me kërku falje tek Allahu azza wa xal, edhe çuçi kanë thonë edhe dietarët, nëse nuk më shihni në xhenet, atëherë ndërmjetësoni edhe për mu, nëse nuk më shihni në xhenet. Wa qulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum wa subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk astaghfiruhu yaghfir lakum.